Jemi në hapësirën e intervistës, sot do të flasim për zhvillimet në Kosovë, dua t'ju uroj mirëseardhjen zotit Imer Mushkolaj, analist. Mirë se erdhët, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Mushkolaj, dua ta nisim sigurisht me çështjen e rishikimit të kufive apo korrigjimit të kufive. Si e keni parë ju këtë debat që po zhvillohet në Kosovë? Në fakt, termi korrigjim kufive është vetëm një eufemizëm për ndarje të Kosovës, respektivisht për shkëmbim të territorëve. Presidenti thotë që ka zgjedhur ta përdorijë këtë term me idenë se është një qasje më e butë, them ashtu, ka shi një ide që për mua është e rrezikshme, ka shi një aventurë e cila çon në konflikte të reja dhe ka shi një përpjekje që ai po e bën për ta çuar përpara idenë e tij. Në fakt nuk ka asgjë të keqe që të flitet për korrigjimin e kufive, mirë po vetëm pasi që të dy shtetet të jenë në të njëjtin nivel. Kam parasysh që Serbia ende nuk ka njohur shtetësinë e Kosovës, do të ishte normale që pastaj pasi Serbia ta njohë pavarësinë e Kosovës, shtetësinë e Kosovës, të ulen të dy presidentët dhe diskutojnë edhe për korrigjimin e kufive. Pse jo? Por në situatën tash ku Kosova ende nuk e ka subjektivitetin e plotë ndërkombëtar dhe juridik, dhe natyrisht subjektivitetin në marrëdhënie ndërkombëtare, kjo është një ide e rrezikshme, të cilën duket se presidenti thotë që bashkë me presidentin Vučić dua ta çojnë përpara, por në anën tjetër nëse i dëgjojmë edhe arsyetimin që jep presidenti thotë se pse duhet bërë korrigjimi i kufive, për mua është absurd i llojit vet. Pse e them këtë? Presidenti thotë që na thotë Serbia tash nuk po e njeh Kosovën, por pasi t'ja bashkangjesim Kosovës luginën e Preshevës, atëherë Serbia do ta njeh. Ka kjo kuptim? Unë mendoj që jo. Po, fakti që thotë se pa marrëveshje për kufit nuk ka të ardhme europiane as për Kosovën dhe as për Serbinë. Po. Si e komentoni këtë deklaratë? E kam parasysh deklaratin e tij, po ta kemi po ashtu, po mendoj duhet ta marrim parasysh idenë se Serbia është afër në integrimet europiane, kur thamë është afër, është më afër integrimit dhe antarësimit në BE se sa shtetet e tjera të rajonit. Serbisë ngutet natyrisht, por ne nuk na ngutet. Kosovës nuk ngutet. Pse duhet ngutet Kosova që ta rregullojë çështjen e kufive me Serbinë, kur në shkëmbim të kësaj nuk merr asgjë. Domethënë tash për tash, po mendoj shkëmbimi i territorit, respektivisht korrigjimi i kufive intereson vetëm Serbisë, jo Kosovës. Ne në fakt kemi sfida të shumta me cilat ballafaqohemi, siç është ajo që përmenda më herët, qoftë mungesa e subjektivitetit plot ndërkombëtar, qoftë mosnjohja nga 5 shtetet evropiane të BE-s, natyrisht, mirë po kjo nuk do të thotë se ne duhet që tash për interesa në radhë të parë të Serbisë të provojmë që të marrim vendimin, këtë rast presidenti thotë që të nënshkruajë marrëveshje të dëmshme, e cila do të na hakmerrë pastaj si shtet. Përse do ta bënte zoti Thaçi një marrëveshje të dëmshme për Kosovën, mendoni ju? Të mos harrojmë se presidenti Thaçi është në krye të vendit, qoftë si kryeminist, qoftë tash si president, në dekadën e fundit. Edhe kjo që kemi arritur deri tash, në fakt që ka arrit Kosova, qoftë për mirë, qoftë për keq, në mas të madhe i faturohet pikërisht presidenti Thaçi dhe kryeministri thotë që në kohën kur ishte për 2 mandate kryeministër. Marrëveshja nënshkruar në Bruksel, ajo që është quajtur marrëveshje për normalizim në marrëdhënien mes Kosovës dhe Serbisë, fakt doli të dëmshme. Pse e them këtë? Për shkak se aty u arrit marrëveshja që të krijohet asociacioni komun me shumicë serbe që do të ketë kompetenca ekzekutive, që është një nivel i tretë i pushtetit, që përkthyr në terma praktik i bie që të jetë një autonomi për serbët në Kosovë. Dhe ideja ime është se presidenti thotë që kërkon që ta bëj një gjë të tillë për të larë ato, të them kushtimisht mëkatet të bëra më herët me marrëveshje të dëmshme për Kosovën. Tash na bën në situatë që sot ose asociacioni me kompetenca ekzekutive ose marrëveshja e korrigjimit të kufirit me Serbinë. Por në anën tjetër nuk është se presidenti thotë që e ka shëruar që nuk kupton kjo marrëveshje e korrigjimit të kufirit. Ajo që ka thënë është se ne do të na bashkohet lugina e Preshevës, pra Kosovës do të bashkohet Presheva me Vezat e Bujanovci. Por çfarë do të jap Kosova në shkëmbim të kësaj? Kjo është problematika dhe këtë presidenti thotë që asnjëherë deri tash nuk e ka sqaruar. Megjithatë zoti Thaçi ngulmon se kjo marrëveshje, korrigjimi i kufive, do të shmangte ndarjen e Kosovës. Besoni se mund të ndodhë kjo? Po pikërisht ky korrigjim i kufive besoj që nuk kupton ndarje të Kosovës, për shkak se nëse eventualisht Kosovës i bashkohet një pjesë e luginës së Preshevës, që nuk do të thotë se do t'i bashkohet Presheva me Vezat dhe Bujanovci, atëherë Serbisë do t'i jepë veriu i Kosovës. Dhe presidenti thotë që në fakt ka bërë të qartë, edhe pse në mënyrë të tërthortë, ai nuk na thotë se Serbisë do t'i jepet veriu, por thotë se ne nuk na duhen 3 komunat me shumicë serbe në veri, të cilat sipas tij në vitet 50 të shekullit të kaluar, na i paska dhënë Serbia dhurat, respektivisht sot janë dhurat e Rankovićit. Ranković ishte atëherë ministri i brendshëm i Jugosllavisë në kohën e Titos. Pra, e ka bërë të qartë ose e ka dërguar një sinjal se kjo nënkupton këtë korrigjimin e kufive, që Serbia t'i marrë 3 komunat me shumicë serbe në veri dhe Kosovës t'i takojë një pjesë e luginës së Preshevës.
Po, përplasit që janë zhvilluar mes presidentit Thaçi dhe kryeministrit Kosovës Haradinaj, si keni parë? Në fakt, presidenti Thaçi nuk po gjen alat për idenë e tij. Ta keni parasysh se sot në Kosovë presidenti Thaçi kundërshtohet në idenë e tij nga të gjithë, madje edhe nga zyrtarët të ish partisë së tij, Partisë Demokratike të Kosovës, mbi të cilën zoti Thaçi vazhdon që të ketë një ndikim goxha të madh. Por ka mbështetje ndërkombëtare për këtë ide? Tani, të çështja e mbështetjes ndërkombëtare, zoti Thaçi manipulon edhe me këtë mbështetje ndërkombëtare. Gjatë vizitave, në fakt takimeve që kishte në margjinat e Asamblesë Përgjithshme të Kombëve Bashkuara që u mbajt në New York, ai na tha se ka marrë mbështetje nga Departamenti i Shtetit dhe Departamenti i Shtetit nuk e kundërshton idenë. Mirë, po asnjëherë nuk na tregoi se nga kush e ka marrë këtë mbështetje. Nuk pati asnjë fakt të vetëm me cilin nga zyrtarët e lartë departamentit është taku dhe kush i ka thënë ashtu. Dhe të mos harrojmë, sidomos kohët të fundit ne kemi deklarata shumë të ashpra nga ambasadori amerikan në Serbi, i cili na thotë se megjithatë kufit e Kosovës nuk duhet prek, domethënë janë këta kufi që duhet respektuar se Kosova është shtet i pavarur dhe pavarësisht se të dy shtetet mund të arrijnë një marrëveshje, qoftë edhe për korrigjim të kufive, SBA-t nuk do të pranojnë çfarë do marrëveshje dhe kjo jep shumë të kuptoj. Nga ana tjetër Bashkimi Evropian thotë se mirë, ata mund të diskutojnë dhe po që se merren vesh, atëherë jemi në rregull, por edhe po që se zoti Thaçi do të merrë vesh me zotin Vučić për korrigjimin e kufive, kjo marrëveshje duhet gjithsesi të miratohet në Parlamentin e Kosovës dhe tash për tash zoti Thaçi nuk e ka këtë mbështetje, nuk e ka mbështetje nga kryeministri Haradinaj, siç e thatë edhe ju. Kryeministri Haradinaj ka bërë qartë se marrëveshja e tillë çon në luftë për shkak se ndryshimi i kufive. Zoti Thaçi vetëm nuk mund të realizojë një marrëveshje për korrigjimin e kufive, pasi domosdoshmërisht duhet kalojë në Kuvendin e Kosovës. Absolutisht, Kosova është republikë parlamentare dhe vendimet për marrëveshje ndërkombëtare, po edhe për të tjera merren me shumicë, me 2/3 të votave që i bie 80 vota plus. Më shumë se sa nga 120 deputet që janë në kuvendin e Kosovës. Zoti Thaçi po përpiqet që ta bëjë tash një manovër të re, nuk e di nëse me siguri e keni raportuar në televizionin e juaj, se ai tash ka bërë një kërkesë në gjykatën kushtetuese të sqarojë një nën përkatës të Kushtetutës Republikës së Kosovës, i cili ka të bëjë me marrëdhëniet ndërkombëtare. Dhe ka dërguar pyetje në gjykatë dhe thotë, a kam unë të drejtë si president që kur të arrijë një marrëveshje ndërkombëtare fare të mos e dërgoj në kuvend. Dhe tash pret përgjigje. Më thonë ai në çfarëdo forme po përdor gjitha format në fakt që të arrijë që ideja e tij të realizohet. Presim se çfarë do thotë gjykata kushtetuese, por është absurde që në një situatë siç jemi ne në Kosovë, një republikë parlamentare, presidenti të arrijë marrëveshje kaq të rëndësishme për të ardhmen e një vendi, pa e pas miratimin e parlamentit. Sa është afati që gjykata kushtetuese do ta shqyrtojë këtë kërkesë të presidentit? Gjykata kushtetuese ka ende afat, domethënë ai ka bërë kam përshtypjen para 3 javësh dhe do të presim tash edhe 3 javë të tjera besoj derisa ta jap një përgjigje. Por më falni lutem, gjykata kushtetuese në fakt presidenti Thaçi këtë e arsyeton me idenë se ai si president i vendit e ka drejtën e përfaqësimit të Kosovës jashtë, që është e vërtet, por përfaqësimi i Kosovës jashtë nuk nënkupton që jap të drejtën edhe të nënshkrimit të çfarëdo marrëveshjeje, pa marrë miratimin e parlamentit. Për të folur pak edhe për dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës për normalizimin e marrëdhënieve, duket se është ndalur prej muajsh, sa larg e shikoni ju një marrëveshje mes Serbisë dhe Kosovës? Tani, dialogu u ndal ose u blokua në një farë forme, pikërisht për shkak të kësaj idesë që pollin në opinion zoti Thaçi. Dhe e thash në fillim që kjo është ide e rrezikshme për shkak se e hap diskutimin për statusin e Kosovës me Serbinë deri në dialog. Kjo çështje ishte i mbyllur. Serbia bëri kërkesë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë para në vitin 2010 siç jeni në dieni, edhe pyeti, a ka pasur të drejtë Kosova ta shpall pavarësinë? Përgjigjja ishte, po, Kosova kishte drejt ta shpall pavarësinë dhe aty u mbyll gjithçka rreth statusit të Kosovës. Ishte çështje tjetër pastaj njohjet që mund të vinin ose të mos vinin, por çështja e statusit ishte rregulluar. Dhe kjo ide zoti Thaçi e hapi edhe debatin për statusin që është shumë e rrezikshme. Këtë Serbia kërkonte. Serbia kërkonte që ta rihapte çështjen e statusit të Kosovës. Dhe tash nëse shohim deklaratat publike të zyrtarëve të lartë të shtetit serb, kur takohen me zyrtar të shteteve që nuk e kanë njohur Kosovën, thonë se shtetet që nuk e kanë njohur ende pavarësinë e Kosovës, po na thonë se mirë, të presim tash çfarë do të vendosni ju në këtë debatin për statusin dhe tek pastaj ne do të mendojmë nëse do ta njohim
ose jo. Dialogu natyrisht do të vazhdoj, unë besoj se kjo çështja korrigjimit të kufijeve do të përfundoj ashtu pa lavd, them, për shkak se nuk ka mbështetje në Kosovë, do t'i thotë që nuk mund të vazhdoj kokë në vete që të arrini marrëveshje të tillë, dhe pastaj do të fokusohet, besoj, në arritjen e asaj marrëveshje që po quhet gjithëpërfshirëse dhe ndërkombëtarisht e obligueshme, që nuk kupton se të dy palët do t'i marrin disa zotime, disa, si më thon, detyra, cilat duhet t'i kryejnë brenda një kohe të caktuar. Dhe prap tek marrëveshja është se Serbia ngutet për marrëveshje, nuk i ngutet Kosovës. Serbia ka kusht arritjen e marrëveshjes në raport me Kosovën. Jo Kosova. Ne jemi ende larg integrimeve evropiane. Ne kemi problem me çështjen e integrimit për shkak të mosnjohjes nga 5 shtetet anëtare të BE-s, por Serbia shumë afër, ajo vetëm është duke diskutuar kapituj të rëndësishëm të integrimit. Ka kusht normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. E ka kusht normalizimin, por jo ende njohjen e Kosovës si shtet. Do më thënë, e ka kusht normalizimin, ai mund të thotë po unë po i normalizoj marrëdhënien në fusha të caktuara, tash ne kemi një farloj normalizimi, mirë, por nuk jam obliguar ta njoh Kosovën. Ose mund të jetë një kusht që thotë, mirë, unë i normalizoj marrëdhëniet dhe Serbia le të pranohet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, për çka do të thotë kjo? Prap, në OKB ne kemi edhe Palestinën me një status të veçantë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, por e dim se çfarë ndodh në Palestinë, atje është gjendje lufte fatkeqësisht. Po. E vërtet. Por Kosova ka ndërmarrë një hap drejt krijimit të ushtrisë 10 vite pas shpalljes së pavarësisë me gjithë kundërshtimin e palës serbe. Çfarë do të thotë krijimi i ushtrisë kombëtare për Kosovën? Tashti i kemi pas dy mundësi si të krijohet ushtria. E para, me ndryshimet kushtetuese, po për cilat do duhet gjithsesi të votonin edhe serbët, respektivisht deputetët serbë në Parlamentin e Kosovës, dhe me ligj. Duke pas parasysh se nuk u arrit pajtimi që serbët votojnë krijimin e ushtrisë në ndryshime kushtetuese, edhe pse ata ishin të gatshëm ta bëjnë një gjë të tillë në vitin 2014, po ata kërkuan që t'ju vazhdohet edhe një mandat, që vazhdohen vendet e rezervuara që i kanë në kuvendin e Kosovës. Ta keni parasysh se serbët në kuvendin e Kosovës i kanë 10 vende të rezervuara. Dhe më thënë, ato ju takojnë ashtu si tip diskriminimi pozitiv, pavarësisht nëse mund të fitojnë vota ose jo. Dhe ata thanë, na i vazhdoni edhe për një mandat, që është në vitin 2014, dhe ne do të votojmë. Atëherë, Lidhja Demokratike e Kosovës, Zoti Isa Mustafa dhe vetëvendosja Zotit Albin Kurti ishin kundër. Thanë, jo, ne nuk pranojmë që t'ju vazhdohen mandatet. Nga viti 2014, serbët i kanë ato mandate, vazhdojnë t'i kenë ato mandate, por ne nuk mundëm të realizojmë krijimin e ushtrisë nëpërmjet ndryshimeve kushtetuese. Dhe u detyruam që të realizohet kështu si u miratua para 2 ditësh nëpërmjet ndryshimeve të ligjit. Çfarë nuk kupton krijimi i ushtrisë me ligj? Nuk kupton se ndrohet misioni i FSK-s, Forcës së Sigurisë së Kosovës, emërtimi mbetet i njëjtë, por është ligj që nuk kupton transformimin e forcës. Domethënë tash kemi një fazë tranzitore 10 vjeçare, brenda së cilës FSK do të transformohet në ushtri dhe pastaj në një moment të duhur, të përshtatshëm, mund të ndodhen ndryshimet kushtetuese që do t'ja ndrojnë edhe emrin në forcat armatosura të Kosovës. Por, si ngjarja është jashtëzakonisht e rëndësishme, për shkak se u bë megjithatë me pajtimin e partnerëve, u bë me pajtimin edhe të NATO-s, edhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës, sidomos. Kjo ndodhi pas takimit të kryeministit Haradinaj me sekretarin e mbrojtjes të Shtetet Bashkuara Mattis, dhe është kjo situata që e kemi tash, ku procesi transformimit të FSK-s në ushtri do të ndodhë, por njëkohësisht ne kemi edhe KFOR-in, kemi edhe prezencën e NATO-s në Kosovë. Do të vazhdoj të qëndrojë KFOR-i? Natyrisht është gjetë një modalitet që të dy të them ushtrit mos e si thua të bashkëjetojnë. Bashkëjetojnë një kohezion dhe është normale, besoj unë, gjithnjë duke pas parasysh këtë periudhën tranzitore 10 vjeçare, cila do të shërbej për ngritjen e kapaciteteve të ushtrisë derisa të arrijë në një situatë caktuar. Kjo shihet edhe si një parapërgatitje për antarësimin në NATO. Natyrisht, sepse ta kemi parasysh edhe tash si Forcë e Sigurisë së Kosovës, si FSK, gjithçka është bërë në koordinim me NATO-n. Edhe kapacitetet ekzistuese janë arrit në koordinim me NATO-n dhe me ndihmën e NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara. Pra nuk është një ushtri që ne e krijuam si shtet aty dhe pastaj pritem që ta marrim mbështetjen. Jo, gjithçka ishte e koordinuar që nga fillimi me partnerët ndërkombëtar. Po ka pasur një reagim tash për nga presidenti Aleksandar Vučić, presidenti serb, e cilëson si rrezik për paqen dhe stabilitetin krijimin e ushtrisë Kosovës. Ishte e pritshme, besoj. Natyrisht, janë deklarata të pritshme të presidentit serb. Mos harrojmë se
pikrisht ndikimi, respektivisht presioni që u bën nga Beogradi, bëri që shumë nga pjesëtarët serb të Forcës së Sigurisë Kosovës të tërhiqen, t'japin dorëheqje, por në anën tjetër tash ka një interesim të serbëve që të bëhen pjesë e forcës. Pra pavarësisht se Vučić i mban peng serbët e Kosovës nëpërmjet këtyre veprimeve që janë veprime për një mend presioni edhe shumë të papranueshme, në anën tjetër ka një interesim të serbëve që të bëhen pjesë e FSK-s, respektivisht të ushtrisë së arshme, për shkak se ushtria e arshme nuk është ushtri etnike, është ushtri e Kosovës, në cilën bëjnë pjesë përveç shqiptarëve, edhe përfaqësues të pakica, respektivisht të komuniteteve tjera. Dhe për të folur pak edhe për luftën e Kosovës, duke qenë se së fundmi një deklarat shumë e guximshme ose më saktë një rrëfim, aq edhe rënqethës është bërë nga një prej viktimave të përdhunimit gjatë luftës Kosovës, Vasfije Krasniqi Gudman, vendosi të thyej tabun, si thuash, edhe të rrëfej ngjarjen që i ka ndodhur asaj. Si është përjetuar ky rrëfim në Kosovë? Dhimbshëm, por njëkohësisht me një mbështetje shumë të madhe nga qytetarët e Kosovës, sepse në një shoqëri si e jona, qoftë në Kosovë, qoftë në përgjithësi shoqëria shqiptare, është shoqëri me shumë tabu, është shoqëri me shumë paragjykime, diskriminon raste të tilla të cilat kanë qenë viktimë pa fajin e tyre të një situate siç është një situatë të lufte. Edhe pati një mbështetje jashtëzakonisht të madhe dhe njëkohësisht ishte një kapërcim prej gjithë situatës deri tashme që ka të bëjë me mbi 20.000 të dhunuara të luftës. Tek tash 20 vjet pas luftës, Kosova po provon që çështjen e tyre, statusin e tyre ta rregullojë me ligj, në kuptimin që të paktën t'ju njihet, si më thonë, e drejta e tyre si viktima të dhunimit seksual dhe deklarimi, intervista e Vasfije Krasniqit Gudman erdhi në një moment shumë të përshtatshëm, ndonse me vonesë besoj unë, por të mos harrojmë për rastin cilën zonja në fjalë e rrëfeu, ka pasur një proces gjyqësor, domethënë dy të dyshuarit të cilët zonja i përmend në dëshminë e saj, ata kanë kaluar një proces gjyqësor dhe pastaj janë lënë të lirë, siç thotë gjykata, për një arsye teknike, jo pse është vërtetuar pafajësia e tyre, por ata janë lënë të lirë për arsye teknike dhe për më keq mund të imagjinoni se njëri nga këta të dyshuar ka qenë pjesë e policisë së Kosovës për 16 vjet me radhë. Pra, dhunuesit potencial të dyshuarit për dhunim të zonjës Krasniqi Gudman kanë qenë në Kosovë, kanë marrë paga nga institucionet e Kosovës dhe kjo bën shumë më të trisht dhe më të ngarkuar situatën rreth kësaj çështje. Është folur sa duhet për viktimat e dhunës dhe të përdhunimit gjatë luftës në Kosovë? Është folur kryesisht nga një pjesë e shoqërisë, është folur nga organizata që janë marrë me fatin e tyre dhe me përkujdesje ndaj tyre, por nuk është folur në nivelin institucional. Dhe për më tepër kjo çështje fatkeqësisht nuk është ngrit në asnjërin nga takimet me presidentin serb ose atëherë kryeministrin serb Vučić gjatë gjithë dialogut. Nuk është ngrit kjo çështje prej vitit 2011 kur ka filluar dialogu me Serbinë. Nuk është ngrit çështja të zhdukunëve. Kem parasysh se ekzistojnë rreth 1600 njerëz të cilët ende nuk dihet për fatin e tyre. Kjo çështje nuk është ngrit dhe këtu ka qenë besoj unë gabimi që ka bërë pala kosovare, për shkak se nuk ka pas asnjë kushtëzim në raport me fillimin e dialogut ose arritjen e çfarë do marrëveshje me palën serbe. Si mund të arrishin një marrëveshje për lëvizje të lirë kur i ketë të pas zgjidhura për një mend çështje shumë të ndihshme siç është çështja e dhunuarëve të luftës dhe çështja e të zhdukunëve. Të mos flasim pastaj për të vrarët, për dëmet miliardshë të shkaktuara nga regjimi Miloševićit, shkatrimin e pronës së shqiptarëve në Kosovë kështu me radhë. Po çfarë duhet bërë mendoni për t'i ndihmuar në një farë mënyre apo qoftë për t'u qenë pranë këtyre viktimave të dhunës? Edhe institucionalisht. Natyrisht, përkujdesja institucionale është shumë e rëndësishme. Tash është miratuar ligji përkatës, i cili rregullon statusin e viktimave të luftës, kur po flas se rregullon statusin, kuptimin që e njeh të drejtën e tyre, që megjithatë për atë që ju ka ndodhur para 20 vjetësh, jo vetëm përfitojnë materialisht, se asnjë shumë materiale nuk është se mund të kompenzoj atë që ju ka ndodhur. Ta kem parasysh se zonja Krasniqi Gudman është dhunuar në moshën 16 vjeçare, ishte fëmijë. Po ka pasur raste tjera. Domethënë është një traumë që nuk e shërojnë milionat, ajo këtë do ta ketë në kokën e vet gjatë gjithë jetës, po të paktën të tregohet dora e shtetit. Ato ta ndjejnë dorën e shtetit, ta ndjejnë dorën e shoqërisë, ta ndjejnë përkujdesin e shoqërisë. Dhe ky është një rast që bashkoi shoqërinë, që për një mend pavarësisht tabuve që mund t'i kemi si shoqëri edhe që fatkeqësisht janë të shumta e bashkoi shoqërinë. Por në anën tjetër, zonja Krasniqi kishte edhe mbështetjen e familjes së vet, se zakonisht te ne nuk ndodh. Te ne ka pas raste ose mund të
këtë raste ku të dhënuarat thjesht të përjashtohen nga shoqëria, të përjashtohen nga familja, thua se ato atë akt e bën me vullnetin e tyre, jo që ishte një ndërkrimet më të mërshme kundër njerëzimit që ndonë në situata lufte. Zoti Mushkolaj, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit shumë për ftesën.